Qeveria parashikon rritje të moderuar ekonomike në terma afatmesëm, në një kohë që borxhi publik do të vijojë të mbetet në nivele të larta. Në draft dokumentin e programeve buxhetore afatmesme 2023-2025, pritshmëritë janë që ekonomia të rritet me një normë mesatarisht 4% në vit. Pas recesionit të fort prej minus 3.5% në vitin 2020, thekson qeveria në dokument, ekonomia ka nisur të rimëkëmbet fuqishëm në vitin 2021, me një normë të parashikuar rritje prej 8.7%, ndërkohë që parashikohet të vijojë trendin pozitiv në periudhën afatmesme në vijim. Rritja ekonomike parashikohet në normën 4.1% në vitin 2022 dhe parashikohet mesatarisht rreth 4% në vit përgjatë periudhës afatmesme 2023-2025. Më specifikisht, rritja ekonomike parashikohet në 4.2, 3.9 dhe 3.9% respektivisht për vitet 2023, 2024 dhe 2025. Niveli i borxhit publik parashikohet të ulet në 72.1% të PBB-s në vitin 2025, nga niveli 74.8% i parashikuar për vitin 2022, me gjithë rezultatet mjaft pozitive në shërbimin e tij gjatë vitit ku gjendemi. Ndërkohë që të ardhurat tatimore parashikohen në nivelin 27.5% të PBB-s në vitin 2025, nga 26.8% që është parashikuar për vitin 2022. Pritshmëritë janë pozitive lidhur me konsumin, i cili të paktën për vitin 2022 është vënë në presion nga normat shumë të larta të inflacionit. Specifikisht, konsumi final total për periudhën afatmesme 2023-2025 parashikohet të rritet në terma real me mesatarisht rreth 2.7% në vit, duke kontribuar me mesatarisht rreth 2.5% në vit në rritjen e PBB-s. Ndërsa investimet totale në ekonomi parashikohet të rritet në terma real mesatarisht në rreth 3.9% në vitet 2023-2025, me një kontribut mesatar në rritjen totale për rreth 0.9% në vit.